sfidave të shoqatës Handicos prej sot shpresohet se së shpejti do t'i vijë në fundi, kjo pasi sot u vugur themeli për objektin e ri i cili do të mundësojë një infrastrukturë më të sofistikuar për këtë kategori. Ky objekt po ndërtohet nga mbështetja financiare e diasporës. Përfaqësuesit e Handicos se mirëpresin këtë objekt i cili do të mundësojë qasje më të lehtë e funksion bazuar në nevojat e tyre. Si shoqata themeluar dhe nga persona me aftësi të kufizuara, Handicos Ferizaj aktivisht mbron dhe lobon për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Personat me aftësi të kufizuara janë një nga grupet më të marginalizuara për ballë stigmës, diskriminimit dhe ndarjes në komunitetet e tyre. Ata shpesh janë të privuar nga arsimet dhe të drejtat në shërbimet e tjera themelore dhe janë dukshëm më të cenueshëm se sa bashkëmoshatarët e tyre ndaj dhunës, abuzimit dhe shfrytëzimit. Analizat paraprake në këtë drejtim kanë konstatuar se fëmijët me aftësi të kufizuara kanë mungesë të theksuar të qasjes në alternativat cilësore të bazuara në komunitet. Analizat dhe vlerësimet e kryera në Kosovë nga Save the Children dhe organizata tjera dëshmojnë për mungesat theksuara të shërbime për fëmijët me aftësi të kufizuara, mungesë të profesionistëve të trajnuar për të punuar me fëmijët me aftësi të kufizuara dhe shpërndarje e pamjaftueshme të burimeve financiare shtetërore në këtë çështje. Pa shërbime lokale adekuate dhe të përshtatshme, shumë familje ndihen të paafta për të mbështetur zhvillimin psikosocial të fëmijëve të tyre, rehabilitimin fizik në shtëpi dhe përfshirjen në shkolla në jetën në komunitet. Kryetari Ferizaj Takim Aliu ka thënë se përkraja për këtë kategori nuk është asnjëherë mjaftueshme. Ne thamë që kemi një gjatësi publike të angazhimeve dhe kemi një mbështetje të vazhdueshme ndaj shoqatës sindikos dhe shoqatave të tjera. Gjithmonë kemi konsideruar si shtash të pamjaftueshme këtë mbështetje, por megjithatë ka qenë gjithmonë ajo që ne kemi qenë afër tyre. Kemi qenë dhe do të mbetemi afër, sepse qeverisja qonë drejtori e ka të veçantën e saj në mentalitetin e saj qeveris, ndjesin, afërsin dhe zgjatjen e dorës për të shtetur. Kjo kur nuk do të mungoj dhe kjo kur nuk do të ndryshoj, sepse të tillë jemi me atë që kemi luftojmë. Prap do të luftojmë dhe prap do ju mbështesim. Ne kemi pasur një komunikim shumë të madh me mekanizma të ndryshëm ndërkombëtar, me donatorë të ndryshëm ndërkombëtar. Dhe se cilin nga ata, gjithmonë kemi mbështetur në shumicën për rasteve pikërisht të këto shoqata, pikërisht të shoqata Handicos. Kështu do të jetë edhe në të ardhmen, por sigurisht se me inaugurimin e këtij objekti do të na lehtësohet puna edhe shoqatës, po edhe neve. Po gjithnjë do të jetë edhe mundësia që edhe donatorët e tjerë që kemi ne në dispozicion, si rezultat i partneritetit dhe bashkëpunimit që kemi, sigurisht i drejtojmë në shoqatën Handicos, pa mohuar edhe mbështetjen dhe mundësi tjera që i ofron edhe kontingjenca publike. Po sot falënderimi shkon për gjithë ata dhe gjithë ata sakrificat, angazhim që është bërë për të ardhur drejt kjo ditë ku ne do të nisim këtë kurthemel në një prej parcelave më të bukura, në zonën më të bukur e që do të bëhet me investimet tona tjera publike edhe më bukur, po sigurisht se kjo qendër do ja shtojë bukurinë e aq më tepër personat me aftësi të kufizuara që jo rallëherë kanë dhënë më të mirën me kontributet e tyre publike për ta bërë më të begat dhe më të bukur edhe vetë jetën e bashkëtarëve tonë. Përfaqësuesi i diasporës në këtë ceremoni tregoi se ndonse ndodhi spontanisht ideja të bëhet një donacion i tillë, i është mirënjohës të gjithë atyre që kontribuan. Ne si mëngjetor kemi marrë iniciativë që ky objekt të ndërtohet. Faleminderit gjithë ata që kanë bashkuar këtë aksion. Ka qenë një takim spontan që kemi pasur një datë me Enver Kusumin dhe ne ka shpejtë shqetësime dhe ne kemi pasur të arsyeshme që ta marrim iniciativë. Faleminderit gjithë atyre që kanë marrë, që janë bashkuar këtë aksion. Faleminderit Komunën e Ferizajit që kanë ndarë këtë parcelë që të ndërtohet kjo objekt. Kjo qendër do të ndërtohet në rrugën Ramadan Regjepi.